Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Në rrethet e miqve, ato janë quajtur çifti i lashtë, pasi shikoje gjithmonë të ishin bashk. I shikoje bashk në skenë, në lokale, ishin të pandar edhe në rrethet miqësore. Ato i shije gjithmonë në krahët e njëri tjetrit. Po flasim për këngëtaren Enida Tarifa dhe partnerin e saj, muzikantin Erion Zaloshnja. Enida ishte vetëm 17 vjeç kur nisi historinë e dashurisë me kompozitorin e këngëve të saj të para, që ishte disa vite më i madh se ajo. Erioni, përveç dashurisë që kishte për Enidën, bënte edhe kompozimin për këngët e saj, disa prej të cilave u bën hite. Punët po i shkonin shumë mirë dhe më vonë çifti u bën bashkëpronar të një klubi të njohur të Tiranës. Pas shumë vitesh bashkëtesë, Enidës dhe Erionit i erdhi në jetë një vajzë, por edhe pse kishin 18 vite bashkë, ata nuk vendosën asnjëherë të martohen. Qëndruan bashkë për 18 vite, por nuk u martuan. Me sa duket, çifti i mjaftonte dashuria që kishin për njëri tjetrin. Edhe pse gjërat të paktë nga një sy jashtëm dukeshin se po shkonin shumë mirë, u vure se Enida nuk po shkonte më te lokali që kishte në bashkëpronësi me bashkëshortin, por ajo u zhvendos në një tjetër lokal në Durrës. Nuk kaloi shumë kohë dhe çifti deklaroi ndarjen, dhe siç ndodhi rëndom në këto raste, në media u përfol se arsyeja e ndarjes ishte tradhtia. Pas këtyre deklaratave, Enida u ndiej e fyer nga disinformimi, ndërsa ish partneri i saj, i cili rrall jep intervista, deklaroi se ndarja e tyre nuk ka lidhje me tradhtin. Dikur Enida thoshte për Erionin: "A i është muza ime, e tani do duhet të vazhdon të jetën pa të." Gjithsesi, kjo ishte zgjidhja që ata menduan se do të ishte më e mira. Çifti i lashtë, ashtu si kurse njiheshi me emrin në rreth miqësor, tani nuk ishte më çift. Angazhimi në punë dhe projekte të ndryshme, duket se e ndihmoi shumë këngëtaren që ta kalonte periudhën e vështirë të pas ndarjes. Në këto raste, thuhet se koha shëron çdo plagë, dhe pas ndarjes, njeriu mund të reflektoj dhe të mendoj më me kthjelltësi. Me sa duket, Enida e ka lën pas të kaluaran dhe është e hapur drejt mundësive që i ofron jeta. E pyetur nga gazetarët nëse do të ishte pro një martese, Enida është përgjigjur se martesa është fryti dashurisë dhe ajo është e hapur për një kapitull të ri në jetën e saj. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.